Elita botërore mblidhet në Davos, eskortat shfrytëzojnë momentin nga 700 euro për një orë deri në 2300 euro për... Në samitin e Davos do të mblidhen elitat botërore për të diskutuar mbi problemet e planetit. Në resortin në Zvicër thuhet se do të grumbullohen dhe femra eskorta. Eskortat që do të qëndrojnë në të njëjtat hotele me bosot e mëdhenj gjatë samitit pesditor. Një nga prostitutat thot për gazetën Gjermane Bild që i qarkullon e veshur me kostum në mënyrë që të mos dallohet, pavarësisht se në Zvicër prostitucioni është i ligjshëm. Ajo tha se në Davos takohet gjithmonë me një amerikan që edhe këtë vit do të jetë mes 2700 personave që do të jenë të pranishëm në konferenca. Për median gjermane o zbuloj dhe çmimin prej 700 euro për një orë dhe 2300 euro për gjithë natën plus shpenzimet e udhëtimit deri në Davos. Ndërsa menaxheria e një shërbimi eskortash në Argau, pran Davosit thot se deri më tani ka marrë 11 pronotime dhe 25 kërkesa, ndërsa pret që të ketë edhe shumë të tjera këtë javë.